بسم الله الرحمن الرحيم تدرشم لازو ده موترا شكوة سوداشر ونيوم زهرة فز الله امام جاميس ده كندر سكوتر الاسلامي كشبتار ان هامبورغ تنين مزيسي نشور سامبورغ يام پرديجة سي كوميسيوني پر ديالوك انتر اسلام صد نا امر تشور سامبورغ يابي فتفان اتسيلا كاتبوه مماريان اي وكسين سكوتر كورونس دوكي اجروه سي پاس تجيثا شكولاوه islamike të fikut, agjërimi nuk prishet nga vaksinimi kundër virusit korona, pra agjërimi edhe më të tjerë është në rregull, sepse vaksinimi injektohet në mënyrë intramuskulare. Në pipame fetare, marrë e kse vaksines, nëse nuk të tirohet, spaku ajo rekomandohet. Me qenë se refugjatët shpesher janë të strehuam në hapsinat të kufizome, vaksinimi i parapam nga organet e shëndetësis, refugjatve dhe çdo kujt i ndihmojnë jashtëzakonisht shumë për të mbrojtur shëndetin e të gjithve dhe për të frenuar incidencën e infeksioneve. Ju lutem shfrytëzoni këtë mundësi për vaksinim dhe mbështetni luftimin kundër pandemisë. Mbroni shëndetin e juaj, shëndetin e familjes suaj edhe atyre rreth jush. E lutim Allahun xhaleshanuhu të na ndihmon dhe të na mbron nga ky virus, nga zonjë virus edhe smundje tjetër. Amin.